Kerim Yıldızları bugün 11'de riskli bir top çatışı. Şimdi sağ çıktı. Ky ishte komentatori turk për ndeshjen tonë të parë, Itali-Shqipëri. Ishte mikëzuar nga të gjithë ne, u gëzuam shumë se të gjithë. Ky dhe Bajrami ishin njerëzit e kësaj ndeshje dhe publiku shqiptar që vërshoi gjithë aty, po veçanërisht komentatori turk dhe Bajrami. Le ta ndjekim edhe një herë. Terim Yıldızları bugün 11'de riskli bir top çatışı. Şimdi sağ çıktı. Bayrami! Maç golle başladı. Maç golle başladı. İlk dakika. Şampiyonası tarihindeki en erken gol. Tarihe tanıklık ediyoruz. Dortmund'da tarihi gol. Nërruar të shikues, ky ishte klithma çmendëria e komentatorit turk, siç u thamë, në ndeshjen Itali-Shqipëri. Ishin tifozë dhe shumë që ishin bledhur aty, ishin dhe 23-24 sekonda ndeshje. Unë nuk jam ndonjë ekspert futbolli, por jam një njohës i mirë, sa i tërë jetën time kam parë futbol, them të drejtën, jam nga të ajo pjesa e njerëzve të zhgënjur, ku futbolistë shqiptarë bënë shumë pak, po veçanërisht më pak bëri trajneri, i cili soli mbrapsh një ekip të strukur, të trembur pas golit të jashtëzakonshëm të Bajramit, dhe ne nuk pam ndonjë gjë të rëndësishme, kur ekipi mund të luante më për para, aq më tepër që Shqipëria e kishte bërë detyrën e vetë, dhe ndoshta në këtë ndeshje duhet të bënte vërtet më shumë. Ne do të jemi me të ftuarit e mi që jemi për pjesën tjetër të emisionit. Do të themi ndonjë fjalë, përpiqemi të themi ndonjë fjalë, sepse në Shqipëri, të përpiqemi të themi ndonjë fjalë të kursyer, sepse në Shqipëri ka plasur një dhallamaji e madhe me njerëz të cilët dalin dhe thonë broçkulla dhe jera shumë të çmendura. Pse edhe gëzimi ka kufi, mendoj unë, dhe në futbol, duke parë në për studio njerëz të cilët vinë në zbresin nga kontinenti, ullën në për studio, ose dhe drejtus të cilët nuk kanë një njohuri fillestare të dhe duke sjellë, domethënë, në këtë vapë që përshkon drejt temperatura që përshkoj në rreth 40 gradë, edhe çmendurira dhe broçkullat pa numërta. Por megjithatë, hajde, ko sporti, futboli, është. Unë kam në studio Martan Hoxhën, analist, jo Hoxhën që ne kemi vazhdimisht, por me gjithësisht edhe aji, dhe ti kesh prehur dëshirën ti eshte ne, dhe e në këmi knajqësi ti eshe, zëtë Hoxha, faleminderit. Klodiana Lala,
Mike e emisionit, autor e emisionit në shënjesër të News 24, faleminderit shumë. Faleminderit ju. Andi Tela. Faleminderit, Zoti Tela. Dhe se jam minin në lidhje direkte. Se jam minin? Min brama. A e pe britmën e Turkut për golin tonë, ishte dhe golin e bri Bajrami, ishte dhe ditë Bajrami, sa po vinte Bajrami. Dhe a i bërtiste me të gjithë fuqinë dhe unë nuk besoj që mund të ketë njëri më të gëzuar në botë. Ne pak gjera do themi, dy tre gjera të vogla, edhe do t'ikim, 7-8 minuta da kemi këtë pjesë dhe se jam minin nuk më ndërpretë. Aha. Me që të dëgjoj me ndërprerje. Edhe njërë? Goli jëtëm, goli ratishtë, nuk i goli. E ndërpresi Aminin bërë një regullim të kësaj lidhje direkte, të Skype-it, të gjira që ndodhin në lidhje direkte. Zoti Hoxha, ju e ndik një kampionatin dhe qëfarë? Ja, futbolën nuk e kësë kam qef, për natyrisht ndeshje të komtare si shose. Ishe dhe Shqipria që me ndonë. Unë them që futboli është zhvilluar goxha, falë investimit të familje shqiptare në imigracion. Falë tyre. Ka një zhvillim. Ka një zhvillim edhe arrim të formojmë. Por, diçka më tepër në prisnim të fillimin, në fillimin e këtyre finaleve në Gjermani. Por, bura re që në shkuam në kampionatin Europian me një loj ndjenje ose pritshmërie jo realiste, dhe ndeshja me Italinë në ka sjellë në realitet. Në ka sjellë në realitet, apo ne... Ne kime mendojë të shqiptar, i komtarë shqiptar, jo kampionatë, jo një komtarë, ka rritur në nivellet e... Apo ne ishim pak më pak se shduhet, se për shembul, në të njitin ndeshje, në të njitin ndeshje, goditi një top të fort Aslani, futbolisti italian ran tok 3-4 minuta nga goditja e madhe në kokë. I topit. Ndërsa tjetëri... Po duket nga që patë parin tha, po bidhe unë të që e shmangë. Do shta diqka më shumë prisnim nga kjo. Kjo di ti e ndjekë futbolin ajo. Edhe po se ndoj që më të dalë shkudo, se vinë dhe femra nga Anglia, di e ishte nga Anglia një, ishe zbritur në Tiranë, të televizionit. Osa shumë paske pa... Televizionit tua ishte... Televizorët. Po unë i shikoj se... Shikoj ndeshjet. Të qartë. Unë me thënë drejtën për që i futbolin angles, por sigurisht që kur është qështja komtare shqiptare, pa tjetër që duar të rëkas komtaren. Dhe si gjithë shqiptare, dhe kam pare dhe unë ndeshje në Itali-Shqipri, pa tjetër që prisja shumë tepër nga komtare shqiptare, pra prisja një grind më të madhe, një shpirt me luftarak nga gjithë futbolistët, mi që dhe atë një vënd ka që i vogël sa Shqipria, me ato probleme që ne kemi, nuk duhet i kemi pritshmërit kaq të larta dhe mendoj që në raport me vitet më përpara, në 2016-ën ishim në Europian, tashmë jemi në Europian dhe këtë duhet në gëzoj për të gjithave. Nuk kam analisë e futbolin, nuk unë t'jap detaje më shumë, që ekipi ju në të bënde atë që bëri Serbia dhe Anglisë. Edhe pse u mund me rezultatin 1-0, Serbia e vurin pozita shumë të tira. Po, përshumë në pjesën e dytë Anglisë, unë isha me dhimje koke. Po, të gjithë ishme dhimje koke. Se dua të loj futbolin, t'jeme sinqert, më la një shije jo të mirë. Tela, dhe se jamini pak një minutë se cili dhe kalojmë të... Po të kishim në një nga këto komentatorët arabë, për shumë, ajo klifma mund tishte edhe 2 minuta, edhe 3 minuta e golit. Ata e kanë karakteristikë të tyre. Ky e beri. Por ne kishim video në Turku. Tani, me qënëse ti thej që në gjithë studio televizive diskutohet për sportin edhe loj njerëz ishë marin përsi për të analizojnë, unë nuk du të marrë përsi për të analizojnë. Po, e dithua si sportarës të një. Dhe mund, ti shenë ndeshen dhe shef një notë lojtarë që në basi kanë bërë një gol, shtruke në mbrojtje, dhe rinë gjithkohën atje, dhe shef që kartonin e partë të verdh, ekipi jo në merë minutën e 75 të ndeshjes. Pra, kur mungojnë kartonat e verdh në pjesën e parë, mungojnë agresiviteti. E gjitha, në më dhënë, kjo mund t'ishte baza... Agresiviteti në mbrojtje, si do mas është... Mënyrën e komportimit në fushë të lojtarëve. Pra, umbrojtën, a i devijoj kokën... Ka i devijoj kokën, Gjimshiti ishte ndër më të doptit, Gjimshiti që prisim shumë ne... Në më dhënë, pritshmëria dhe të mësuar me dhuratat pa fund
gjatë eliminatorëve, sepse të thënë drejtën, ato eliminatorët kanë qenë një dhuratë e gjitha për mënyrën se si u zhvilluan ndeshjet, episodet e ndeshjeve dhe mënyrat e shënimit të golave, dhe këtu erdhi dhurata 2 minutën e parë. E kupton? Po jo, po prap. Ditën të menaxhonin pjesën më pas dhuratës. Ish menaxhuan asnjëherë, me të thënë. Se Amin, 1 minutë. Jemi po. Jo, unë nuk... Linja me parë ndeshjen, por Për të thënë kemi... Ajo që më bëri përshtypje ishte që para ndeshjes në të gjitha komentet dhe në çdo gjë kishte një eufori dhe një mungesë totale modestie, një mungesë totale përunjësie dhe një gjendje gati-gati megalomane, e cila vjet re kudo. Ne domethënë edhe në sport u reflektua e njëjta sjellje që ne kemi kudo. Mungesa thjeshtësisë së reflektimit dhe një përgjegjësie e cila është e pazhurmshme, është e përqendruar dhe ndoshta edhe kjo mund të ketë ndikuar. Unë ajsa marr vesh nga futbolli, unë jam tifoz me Liverpoolin. Di këtë gjë që kur ndeshjet kanë stres trajnerët dhe të gjithë mundohet të qetësojnë lojtarët, duke mos ia arritur përgjegjësinë. Kurse këtu ishte një qendrim gati luftarak, do ta mposhtim, do ta thyejm, do fitojmë, do ta rrezojmë dhe mund duk se kjo ishte një augur i keq edhe për ndeshjen siç ndodhi. Mungesa e një realizmi dhe përunjësie përballë një kundërshtari të fortë. Dhe në rastet të tilla kur shkojmë te finalet, trajneri është shumë përcaktues me aq sa njohim ne futbollin, sa e shohim. Trajneri është shumë përcaktues. Trajneri ynë mendoj që ishte, nuk di çfarë them, kupton? Ta lë më mirë sepse jemi kemi dhe komentator dhe i bashkojmë momenti i tij që luaj të mirë, se kur të gjithë bëjmë dakord që s'luaj të mirë, trajneri që thotë luaj të mirë, jam i kënaqur nga mënyra se si bëhet. Edhe luaj të mirë ishte një as është një formë për të kur të gjithë e pan, jo, po nuk është. Skeçarin kur era. Gjithsesi ne kaq kishim për ta shohim edhe me optimizëm futbollin. Se i përshmi, Europian. Ne luajtëm 23 sekonda me golin e, si, e shokuan botën, u çmend edhe komentatori turk, siç e dhamë. 23 sekonda të gjithë bota ishte me ne dhe kaq. Pama Bajrami hyri në histori për golin më të shpejtë Europian, ë? Duhet të thonë kjo. Bajrami në histori, po tani në historinë kemi hyrë edhe për Klodi si mund të ishim rraur dhe më thellë, kështu që edhe një herë turku në mirë dhe kaq. Komentatorin turk dhe kalojmë te qofse se Interi mirë gëzërë bugin 11 dhe Dispiri kaqa të shirë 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 të Çünkü saniye 23. saniye.